Në fakt, unë do doja ta nisja bisedën me Tom Gashin lidhur me rastin e Liridonës, se më pas zotin Ezri do të flasim edhe për rastin e rëndat në Maqedoninë e Veriut. Vetëm do e lutesha për pak kohë. Gashi, juridikisht, në bazë të asaj çfarë përmban ligji në Kosovë, çfarë ndodh me organizatorin, pra me Naimin në këtë rast, çfarë ndodh me fëmijët dhe çfarë të drejte ka Suedia të kërkoj ekstradimin e ti? Faktikisht, po të përgjigjem prej pyetjes së fundit, Suedia ka të drejtë të kërkoj fëmijët, ndoshta, me qenë se janë të moshës së vogël dhe janë në shtestas të Suedis, ndërsa deri më tani nuk është bërë ditur se a kanë ata shtetësi të Kosovës apo jo, por duket që jo. Ndërsa sa i përket ekstradimit të Naimit për ta dërguar për të përballur me akt akuza apo me dyshim për involvim në vrasjen e bashkëshortes së tij, në organizimin faktikisht të vrasjes së bashkëshortes së tij, Suedia nuk ka të drejtë dhe asgjë do të paraqesë kërkesë të tillë, me qenë se krimi ka qirand, ka ndodhur në teritorin e Kosovës dhe atë duhet ta dim që është pak kilometra nga qendra e Prishtinës. Ndërsa situata që është ndoshta më interesante, të gjithë po flasim thua se din për një motiv për cilin ka ndodhur vrasja, për motivi i vërtet nuk dihet dhe ndoshta nuk do dihet kur. Unë po e them se ndoshta nuk do dihet kur, me qenë se edhe Naimit, Naim Rselej, cili ka kryer këtë vepër kaq të rëndë, të shëmtuar, të organizoj vrasjen e nënës së fëmijëve të tij, respektivisht bashkëshortes, ai ka të drejtë të mbrohet në mënyrën që e gjen më të mirë të mundshme dhe do të jetë thjesht se pa mundshme të dihet motivi i vërtetë edhe pse janë dhënë nga të tjerët lloj-lloj pistash të hetimit dhe ka pas edhe deklarime të personave edhe nga familja e Liridonës në raste të caktuara që mund të jetë, ata nuk kanë thënë që është, por mund të jetë një prej pistave të hetimit që do duhet të bëhet apo motivi marrja e shumës së parave, maramend se është përmendur shuma prej 20 milion euro. Nuk është se ai ka qenë në një gjendje të keqe financiare,